Ti se e shef a do të ruaj apo jo? Një sekond. Se ty të vjen mbrojtja nga lart. Ti. Po win do ti. Si mu me kon njeri, ti si je. Ti Po win do ti. Jevi, hajde bof mirë. Bof mirë. Po win do ti. Po Të kursim herën e fundit. Herën e fundit të kursim. Hajde tani. Pi atë dhe Kursim herën e fundit se do ishe jashtë. Zur. Ja, do isha jashtë nga Kelly. Kjo Po është do ishe jashtë. Jevi, jevi. Nga Kelly dhe nga Aldo, do më thënë, me Jevi, hyn në një televotim të tre, Do flasim sonte. Ka e Do flasim rrugje, sonte. ka e rrugje, ka e rrugje. Do flasim sonte, do flasim sonte. Kurseva herën e fundit, Me po hyn në nuk një kurseva. televotim të tre, për dal një, dilni ju të dy. Edhe Mikela. A do me pa, hajde futum Hajde ta banjë. shohim, hajde ta Pa shohim. qenë fare në Ta televotim. shohim, ta shohim. Hajde futum banjë. Po ta majdi. Ua! Ola, mos i ngri shumë këmbët. Ola, mos i ngri shumë këmbët. Ola. Ej, jetova për këtë ditë. Ola, mos i Kjo ngri është shumë jeta këmbët, që Ola. desha. Se jemi mësu me këmbë lart, mos i Më ngri shumë këmbët. kërcënon Kelly të hyj në banjë po ma mbaj. Po pazare, ke rritni çik që ku të ardh. Nuk e di varet. A nuk e di, po ai ti ka thënë ato fjalë. Ai që po qesh me të, ai që po qesh me të. Ai që po qesh me të. Bravo qëndrimi jot, bravo dhe qëndrimi E di jot. që e kam A bravo, si? Edhe me përgjigje je Se i shumë mirë. komenton me Çka ke këta bërë, gjëra mo? që ne kemi zgjidh. Asgjë Aldo. Asgjë, vazhdo qesh me të. Lej Po, pa vazhdo. Bravo. Ja. Komandau, komandau nga ai. A se të shon nesër prapë. Ase, ase, komandau. Po viktimizohemi, jo, jo, po tregoj të fytyrën tate. Cilë Edhe fytyrë? fytyrën Ja ku tate. kam fytyrë. E, po Ja, ngre e shoh, flamurin e e shoh. bardhë. Për gjëra Qesh që jam mate, me qesh. qesh do qesh. Po ngre A gjëra që flamurin e më qesh, bardhë. Për gjëra që Gre, jam me gre, qesh do si qesh. sot jetën me Ngre gri.